Teatri kombëtar do të zhvendoset në një godinë të re. Instituti e Energjetikës, mbi shkollën Petronin Iluarasi në kryeqytet, do të shëndërohet në një qendër kulturore, ku do të ketë, siç ka deklaruar Ervin Çuli, drejtori i teatrit, edhe dy salla për teatrin kombëtar. Kjo do të jetë një zhvendosje e përkohshme për të lejuar kështu rindërtimin e godinës së teatrit, në vendin ku ndodhet pas shëmbjes së asaj aktuale. Do ketë një godinë alternative, duke pasur parasysh degradimin që ka skena aktuale e teatrit kombëtar. Shpresojmë që godina alternative të ndërtohet shpejt. Do ketë një zhvendosje të teatrit për aq kohë sa do të duhet ndërtimi të një teatri të ri të parametrave europian në këtë territor të teatrit. Shpresojmë të fillojë brenda këtij viti dhe me shpresën e Zotit të vitin tjetër të kemi mundësi të kemi një alternativë të re në kryeqytet. Le të themi për godinën e re që flitet tek shkolla Petronin Iluarasi, rreth 4 milionë euro që janë bashkë me rikonstruksionin e teatrit të operës së baletit. Këtë e kam dëgjuar edhe unë nga ministri, nuk është se unë kam një gjë plus. Por edhe pse është dakord me projektin e Ministrisë së Kulturës, pasi në këtë mënyrë porikthehet vëmendja nga arti, aktori Eritan Liçaj shpreh se për godinën e re, e cila do të shndrohet në shtëpinë e tyre të përkohshme, ka shumë pak informacion. Dhe më vjen shumë mirë që po bëhet një teatr provizor, vetëm se që të jemi sinqertë, neve na mungon çik informacioni, me të drejtën. Ky teatr provizor sa do bëhet, sa do funksionojë, i riu ku do bëhet, sepse me sa dim, ai është nga mediat. Atë informacion që kemi marrë nga mediat, nuk kemi një informacion plus. Megjithatë, prapë them që është një iniciativë shumë e mirë. Më në fund, qeveria shqiptare, siç i takon, nuk po na bën nder, po bën punën e saj, po mendon edhe për një teatr kombëtar dinjitos në Shqipërinë e shekullit 21 mes Europës. Ristrukturimi i mjediseve të qendrës kulturore, shembja dhe ndërtimi i teatrit do të bëhen në periudhën kohore të një viti e gjysmë, dhe sipas drejtorit Ervin Çuli, nuk do të ketë shkëputje të aktiviteteve kulturore.